Jacqueline Lekatari u fotografua duke u puthur me një mashkull, Christie zbulon bisedat me opinioniste në Big Brother i Albania. Opinionistja Jacqueline Lekatari ishte një ndër fanset më të mëdha të Christie-t, gjatë kohës që ai ishte pjesë e këtij reality show. Pas përfundimit të formatit, ajo e shprehu hapur simpatin për të, megjithse pas pak kohë më pas u fotografua duke u puthur me një mashkull misterioz. I ftuar në një emision, Christie sqaroi se mes tyre ka një marrëdhënie shoqërore, ndërsa shtoi se ata janë takuar disa herë. Ai tha se i ka dhënë çokoladata si gjest shoqëror. Sa i përket mashkullit misterioz, Christie tha se Jacqueline i ka folur për të dhe ai beson se mes tyre mund të lindë diçka. Kam komunikuar me Jacqueline-un, i kam dhënë çokoladata belge. Nuk ishte në kuadër romantik. Kaluam 5 muaj bashk, ishim profesionalisht të lidhur, ishte thjesht një gjest profesional, shoqëror, kemi pirë edhe dy kafe, nuk isha xheloz. U kënaqja për Jacqueline-ën, më tregoi si qëndronte situata kur u takuam. Ata shkojnë shumë si çift, nuk e njoh. Më ka thënë që ai është shumë i mirë. Besoj se mund të zhvillohet diçka aty, ka thënë Christie.